Ashtu si të gjithë Europën, edhe Shqipërinë e pret një dimër i vështirë. Nëse shtetet europiane janë të varura nga gazi rus, shumica e qyteteve tona janë të varura nga drut që përdoren për ngrohje. Në Korçë, çmimi i druve këtë sezon pritet të jetë mjaft i lartë dhe i papërballueshëm për qytetarët. Deri tash 55.000 janë, por është zgjidhje rritën akoma. Metra e druve pa prerë. Çmimi i rritur druve, ka vajtur 60.000 metri. Sa e vështirë është për ju të... Për shumë e vështirë, shumë, jashtë masë. Nuk arrim do të janë shtrenjë, shumë pensionatje kemi, nuk arrim do të fare. Se si do bëjmë, nuk e diun. Pensionistët janë ndër kategoritë më të prekura, ndërsa ata apelojnë strukturat shtetërore për ndërhyrje. Po ndonjë 4-5 muaj të grumbullojmë e të marrim. Po çmimet të rritën andaj ulit niveli i jetës së shteja, kështu vetë ka punë. Çto andaj bien këtë? Ato para janë shka të tjera. Po me dru, po s'kemi marrë dru, nuk kemi me qëri marrë. Do është shumë lekë, si vitë do ngelemi këshu pangrohur. Me qëfarë, me gasë. Muajt e dimrit janë tepër të acartë në juglindje të vendit, e ndërkohë temperaturat sfiduese një pjesë e banorëve do t'i përballojnë duke u mbuluar me batanie, pasi ky dimër do t'jetë i gjatë dhe i vështirë.